Shirat e këtyre ditëve kanë vështirësuar kalimin në rrugën Selim Çoba, njohur si ish Zooteknika, në të cilën lëvizin një numër i konsiderueshëm banorësh. Këta të fundit shprehen se nuk është vënë dorë asnjëherë, madje një prej tyre thekson se nuk do të votojnë përderisa nuk është investuar në këtë lagje. Asnjë votë nuk e merr prej nesh, tonë jena socialista i ne. Të tonë qa shehi tu deri në fund. Edhe qyre pe bojmë sot, pe bojmë nesër edhe hiç. As me çizme s'mund kalojë të me kalu në shpinë. Kush s'ka automjet. Tash 27 vjet jam jetu. Këtu kena ba kërkesa, kena ba ankesa, kena ba gjithfarë kështu, këtu nuk nuk asht shtru asnjëherë. Na kalojmë këtu me bicikleta, detyrohemi me marrë fëmijët në bicikletë se nuk kalohet. Marrë me hy ma thellë tej, është është si mos e ma keq. Pra ne na ka lënë si dorë të tretë. Nuk vën kush ujë në zjarm, ne i, i, i paguajmë taksa, i paguajmë të tana. Si ndriçim, si gjelbrim, si kanalizim, i lutna, marrë me vu dorë në këtë rrugë. Jena në pikë të hallit. Prej më shumë se 25 vitesh nuk është ndërhyrë në infrastrukturën rrugore Selim Çoba, ku qindra banorë që jetojnë në këtë zonë u duhet të përballen çdo stinë dimri me baltën dhe gropat me ujë, të cilat e bëjnë të pamundur lëvizjen në këmbë.